السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله من فان رين صلوات السلامة بين أميري صلى الله عليه وسلم رين. نمرت بين برثرفة اك اشتى برغوس ني نيري نغا ني popol تيتر فيس تيتر اذا جيث فيسي جيث اي popoli پاريا اتي popolit ما ديتارت ما تبارت اتيرا اردن تكي مريتي ذا ثان Në liro këtë njeri që ke burgos. A u thamë brejtë, e kush është kjo njeri që gjithë ju, kjo pari i ka që madhe, rëndësishme, keni ardhë për të kërku lirimin e ti. Të gjithë njëzër i thamë, është mbreti jonë. Po tha, pëse s'na ka të regu se është mbret? Po tha, i ka ardhë i nati, s'ka pas dëshirë me nënshmu vetën para teje. E ka deshme të regu se krenarie e ti, forët e ti është e popli vetë. Ande edhem na me të regu sa e është mbreti jonë, dush me liru. E lirojmë mbreti këtë njeri përshka këtë interesimit dhe insisimit të këtyre njerëzve për te. Pas një kohë, mbreti që e liroj këtë njeri e kuptoj se ai nuk ishte qenë mbret. Kishte qenë vetëm një qoban i thjesht. Edhe u qoj letër këtyre njerëzve tha, pse kështu veprut? Pse i tha të mbret këti kur ki ishte qoban? E i than këta njerëzit të mretit, tha, la amira fina in dhella raina, nuk mbetet mbret në mesin ton, nëse në nëshmohët që bani jon. Pra, nëse në momentin ton shkelen, shtypen, ma dopti që kemi në shoqërin ton, atër s'ka mbretri, s'ka pushtet. Të regim shumë do me thanës, porosi shumë e madhe. Kushdo që dënë me të regu se ka pushtet, a i duhet kujdeset për ma doptin e tyre, ashtu si kujdeset për ma të madhin e tyre. Kur të kujdesimi ne për ma doptin, ma të shtypur në shqyrin tonë, si kur se kujdesim për kryetarin tonë, atër shteti jonë është në udhë të mbarë të zhvillimit. Për dhe se nuk do dhe një gjërë tilë, shteti është duke shku mbrapsht. Dhe thot është duke ecë mbrapa, nuk është duke shku për para. Tregim shumë interesant, më lambresa, do të ndoj me ju, do të shpërblet, selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.